Sirena e bombardimeve ruse nuk pushoi në Kiev për 2 orë. Alarmin e dëgjuan edhe dy njerëzit kryesor të Bashkimit Evropian, të cilët për kundër rrezikut nuk munguan në takimin historik për Ukrainën. Me këtë shtrëngim duarsh bashkë me presidentin Ukrainas, të dy liderët e BE-s deshën të tregojnë se qëndrojnë pranë shtetit që për një vit po lufton për çlirimin e saj nga Rusia. Mbështetja jonë e përgjithshme arrin vlerën e rreth 60 miliard eurove, nga armët në mbështetjen ushtarake deri te gjeneratorët dhe transformatorët që mbështesin shkollat, spitalet dhe infrastrukturën tuaj kritike. Ne jemi të vendosur t'ju ndihmojmë të fitoni edhe në fush betejë. Bajtja një samiti kaq të rëndësishëm të BE-s në Kiev, sipas presidentes së Komisionit Evropian, flet shumë. Rusia po vuan një dështim masiv strategjik, por Ukraina po përballon dhe po ndërton rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Fakti që ne jemi këtu për samitin e 24 të Bashkimit Evropian në mes të luftës, kjo do të thotë më shumë se 1000 fjalë. Ursula von der Leyen dhe Charles Michel përgëzuan Ukrainasin Volodymyr Zelensky për përparimin e bërë në aplikimin për të bashkuar me BE-n, pasi ju dha statusi kandidatit vitin e kaluar.